Kupus, ta themë kupus në kuptimin politik, që t'ia kthejmë komunën popullit, banorëve të saj. Gjithsesi në përgjigje. Nuk ka nevojë të iniciojë. Politiçkit e partij ja prodhullzhua atë zburrnë të kampanja za lokalnit e izbur. Sa mos u mnaje se të pustu od naselinje të ima pristap do kanalizacijës ka mresh. Poradi toa, vo fokusot na diskusijite na partijskit e mitinzi i na ove izbur ima vetuvanja za kanalizacijës ka mresh, voda za pijenje, asfaltiranje në ulicit. Vecimi i komunës, ne në premtime tona du të ashtim ende ujnë, ne du të ashtim ende kanalizimin, du të ashtim ende ndryqimin, du të ashtim ende pastërtin. Jetojmë rës malit sharë, ku se nuk kemi ujtë të pishëm. Rrugët, një pjesë të rrugëve janë ndërtuar, edhe një pjesë e mirë duhet të ndërtohet, mirë po asë kush nuk mendonë se si do të mirëmbahen këto rrugë. Në fushën e ambientit jetësor, pra jemi në përfundime si për të një nga projekteve më të mëdhaja, stacionit filtrus që ka të bëj me trajtimin e ujrave të zeza, një fond që kemi arritur ta marrim nga zyrat e bashkimit evropian, nga IPA fondet. Paguajnë taksën, ndërsa ato taksa fatkeqësisht ju kthehen, nuk ju kthehen ashtu siç duhet, do të thon me investime të cilat i ka kompetencë komuna e Zhelinës në bazë të kompetencave të ligjit për vetë qeverisë lokale. Komunikologot Petar Arsovski vili dhe kovu i vit në retorika votekot në kampanjata e posledica në nerealiziranjeto në osnovnite projekti. Vete, kандидатите ветуваат основни работи затоа што на Македонија и недостасуваат основни работи. Во 21 век, голем дел од градовите во Македонија се уште немаат основна инфраструктура како вода за пиење, канализација и така натаму. Не ветуваат капитални проекти, бидејќи за тоа е потребна некаква посериозна соработка со централната власт и не се сигурни дали во моментот можат да ја испорачат. Од друга страна, и Министерството за транспорт и врски најави дека ќе се инвестираат 20 милиони евра за изградба на водоводна и канализацијска мрежа во над 20 општини. Приоритет ќе имаат руралните општини каде има само 18% покриеност со канализацијска и водоводна мрежа.